Atëherë, kush është dakord me vendimin tërësi? Dakord të gjithë, faleminderit, miratohet. Dhe mbyllim mbledhjen e sotme. Kjo mbledhje kishte vetëm këtë qëllim, duke qenë se dita e sotme është përfundimi i afatit 45 ditor, brenda cilit Këshilli i Lartë i Prokurorisë do duhet të kishte kryer verifikimin e plotësimit të kushteve ligjore nga kandidatët për prokuror të përgjithshëm. Duke pasur parasysh që ky Këshill në datën 19 mars ka vendosur që do të presë për kryerjen, mbarimin e procesit të rivlerësimit për ata kandidatë cilët janë ende në shqyrtime sipër nga organet e vetimit, ne sot morëm vendimin për ta shtyr procesin e verifikimit të kushteve ligjore deri në përfundimin e procesit të rivlerësimit në shkallën e parë nga kandidati i vetëm që është ende në këtë proces.